Përshëndetje miq të podcastit Flasim si fëmijë. Mirë se erdhët në Akrolis TV, në televizionin dhe në kanalin tonë në YouTube. Sot kam një të ftuar shumë të veçantë. Ajo është një zonjë që punon shumë për qytetin tonë, një deputete që e njeh mirë Lezhën, Kurbinin dhe Mirditën. Por sot nuk do të flasim vetëm për parlamentin dhe ligjet. Do të flasim për lojrat e fëmijërisë, jetën si nënë e si grua që nuk dorëzohet kurrë. Mirë se vini në Flasim si fëmijë, zonja Lindita Metaliaj. Nisu gjeta, Asja, shumë faleminderit për ftesën. Grazie. Si ke qenë ti, zonja Lindita, si fëmijë? Në përgjithësi kam qenë një fëmijë qetë, një fëmijë sistematik, që mundohesha të bëja gjërat mirë, pak rebele nganjëherë, por në përgjithësi kam qenë sistematike, ulesha të bëja detyrat e mia, shumë e socializuar me shokët dhe shoqet, jo vetëm klasës, por edhe lagjes. Në përgjithësi kam qenë një fëmijë qetë. A e mban mend rebelimin tënd të parë, notën e parë tënde të keqe, apo një histori që nuk do ta harrosh kurrë? Shiko, nuk është se kam patur shumë histori të tilla, dhe nuk kam qenë një nxënëse që kam marrë nota të këqija, të them drejtën, por megjithatë ka patur një rast që më ka ngelur në kujtesë. Kam qenë diku në vitin e tretë në gjimnaz dhe mësuesja matematikës në një provim më vendosi 8. Në atë moment, me thënë të drejtën, u biva sepse nuk e prisja notën 8, por ajo notë më ka ngelur në kujtesë sepse është e vetmja 8 në 4 vite dhe është pikërisht ajo 8 që më bëri që në fund matematika të më dilte 9 në atë vit dhe padyshim nuk kapa dot mesataren 10 4 viteve, por 9.9 në 4 vitet e gjimnazit. Që më ka ngelur në kujtesë sepse ajo 8 që mund të shlyhesh ndërkohë nuk u arrit dot, sepse ishim në ato vite rregullsia nëpër shkolla ishte shumë më e madhe, kishte disiplinë shumë më të madhe, mësuesit nuk është se të favorizonin në kuptimin 8 testit ishte 8 dhe nuk lëvizej, edhe pse mora shumë 10 më pas, por jo aq sa për të nxjerrë mesataren 10 të matematikës, kështu që ajo notë ka ngelur kujtesë sepse në fund në 4 vitet e gjimnazit ndoi mesataren në 9 dhe nuk mund ta harroj dot, kështu që. Puloja jote e preferuar kur ishe 13 vjeç, cila ka qenë? Shiko, kur kam qenë 13 vjeçe, nuk është se kemi patur shumë hapësira, me thënë drejtën, sepse i bie 13 vjeçe kam qenë diku në vitet 90. Dhe ka qenë pikërisht ajo periudha e tranzicionit, periudha e ndryshimeve, ku padyshim filloi dhe emigracioni i televizive dhe ne kënaqeshim me pak si fëmijë në atë kohë që ishim. Lojrat më të çuditshme që ishin ishte loja me rasavi, që luanim qoftë në borën e shkollës apo dhe në lagje apo afër pallatit. Luanim dhe top me luftë, luanim volejboll, luanim me litar. Pra, lojra që mbase sot fëmijët nuk i perceptojnë shumë sepse teknologjia ka avancuar dhe njerëzit janë të prirur, fëmijët janë të prirur të merren shumë me celularin, me laptopin, me pajisje elektronike të avancuar tashmë, në atë kohë ne nuk i kishim këto. Që kënaqeshim me pak, ishim të lumtur në atë jetën tonë sociale, që pak a shumë to kanë qenë. Si valë që isha unë, loja me rasavi na argëtonte më shumë. A ke pasur ndonjë hero apo heroin që të frymëzonte kur ishe e vogël? Po, patjetër, shiko. Maj mend që në atë kohë, domethënë, ishte një film shumë i ndjekur dhe ishte filmi i Oktapodi ose La Piovra, ishte një film italian të cilët na vendoste përpara televizorit të madh të vogël dhe shikonim me shumë dëshirë, me shumë, sepse ishte vetë tematika që ishte, domethënë, ishte shumë e rëndësishme. Dhe ajo që më tërhoqi ai film, përveç Komisar Katani që e shikonin gjithë shqiptarët, ishte Silvia Conti. Silvia Conti ishte prokuroria e përgjithshme e Italisë në atë kohë, e cila ishte një zonjë shumë e aftë, ishte shumë guximtare, ishte një njeri i cili kishte shpallur luftë hapur mafjes në atë kohë dhe nuk ishte kompromis për të. Drejtësia ishte e pa kompromis. Ajo do bënte drejtësi për qytetin e saj, për profesionin që ajo shumë e donte. Dhe edhe pse shpresëherë i rrezikoi dhe jeta e kërcënuar madje. Që madje unë mendoj që pikërisht ky film dhe pikërisht Silvia Conti, prokuroria e përgjithshme e atij filmi që më shtyri dhe mua që të bësha pjesë e sistemit të drejtësisë, ku më pas studiova dhe për drejtësi. Por më ka ngelur gjithmonë në kujtesë forca e asaj zonje, që karakterizonte për të ecur përpara në një terren të vështirë, ku mbizotëronte mafia, ku lufta ndaj saj ishte shumë e vështirë, e megjithatë ajo gruaja doli. Kur ishe më e vogël, çfarë kishe dëshirë të bësh kur të rritesha?
Shiko, si çdo fëmijë, fillimisht të jepej ideja e mësuesit dhe merr atë librin, ul ato shoqet tua rreth e rrotull dhe ato i konsideron si nxënëse ndërkohë që ti bën mësuese. Shpesh herë edhe mjekën vendosnim diçka te veshët sikur po i vizitonim, dhem këtu apo dhem aty. Pra, kryesisht si fëmijë bashkë edhe me shoqet e mia, domethënë mbaj mend që këto ishin dy profesionet që na pëlqenin, o mësuese o doktoresh. Pra këto ishin edhe dy që i perceptonin folmlojrash në atë kohë, korrektoshim, kalonin kohën, por ishim të prirur kryesisht që vajzat të ndishin të dy linja pak a shumë. Pra mësuesin dhe mjekësin. Pavarësisht në fund ditës, unë nuk bëra asnjërin nga ato dy, pasi zgjoha një tjetër rrugë. Por Zonja Lindita, ju jeni edhe nën. Si ndjesh ti jesh nën e 3 fëmijëve dhe deputete në të njëjtën kohë dhe a lodhesh ndonjëherë? Çka, patjetër që lodhem. Por është një lodhje që e kam kërkuar vetë në fund ditës, sepse ti jesh nën e 3 fëmijëve nuk është e lehtë, sepse angazhimet për fëmijët, angazhimet për familjen, e gjithë pjesa që karakterizon çdo grua në fakt, jo vetëm mua, është shumë komplekse dhe në fakt unë shpesh herë them që dita 24 orë nuk më mjafton, do duhet dita 48 orë, por që është e pamundur. Por në fund ditës ka dhe kënaqësinë e vet. Ka lodhja, që ka dhe shlodhje brenda, sepse të bësh edhe deputeten është përgjegjësi shumë e madhe, është një angazhim shumë i madh dhe unë e bëj me dëshirën më të madhe, sepse në fund ditës mundon t'i bëj gjitha. Unë kam dëshirë t'i bëj gjitha, të bëj edhe nënën, të bëj edhe gruan, të bëj edhe shtëpiake, të bëj edhe kuzhinieren, të bëj edhe mësuesen për detyrat e fëmijëve të mi, edhe pse dy janë të rritur, për tjetrën e kam më të vogël në klasë të tretë. Por nga ana tjetër të plotësoj të gjitha angazhimet e mia, qoftë me elektoratin, qoftë me strukturat e partisë, qoftë me komisionet parlamentare apo me jetën parlamentare. Pra është një angazhim që kërkon shumë kohë, kërkon shumë punë, por kur e bën me shumë dëshirë, me shumë kënaqësi, padyshim që ja del ti bësh të gjitha. Atë kanë thënë ndonjëherë fëmijët e tu, mami mos u merr më me punë, hajde rri me ne. Është të vërtetë. Madje vajza e vogël, që është në klasën e 3, është 9 vjeçe, sa herë që kthehem në shtëpi, thot mami, ti pushim nesër? Jo, i them nesër mëngjes do nisë. Pra, por rri një herë me mua, thosë as nuk bëm lojën, as nuk bëm detyrat bashkë, as nuk më nxorri ti rrobat, sepse them drejtën unë orari i punës me kohë të zgjatur, duke munguar shpesh në shtëpi, domethënë të vënë të përpara kësaj situate dhe patjetër që vajza vogël më thot shpesh herë, madje kam të përditshme thënien e saj, po prap sot sidomos në këtë periudhë fushate, ku angazhimi është maksimal, ku kthehem natën vonë dhe dal herët në mëngjes, jo një herë, po 3 herë në ditë dëgjoj të shprehjes, që po shpesh herë. A lejon vajzën tënde të dalë me shokët dhe çfarë animi ke për rrjetet sociale, Instagram, Snapchat, TikTok? Po, unë nuk I kam dalur kur fëmijët e mi, sepse djali është 23 vjeç, kam vajzën tjetër 20 vjeç që është studente. Asnjërin nga ata nuk I kam dalur kur, sepse tjetra është më e vogël dhe ka orare më të limituara. Sepse të bësh jetë me shoqërinë, e kam menduar gjithmonë pozitive, fëmia duhet të jetë sa më social, duhet të angazhohet, duhet të dalë, mos rri I mbyllur, mos jetë I vetmuar, por të ketë një jetë shoqërore sa më gjerë dhe sa më të hapur, por padyshim me ato limitet, me oraret, me kufizimet, duke vendosur një farë korrektësi dhe disipline në këto gjëra. Por patjetër që kanë qenë të lirë të angazhohen maksimalisht dhe të marrin pjesë kudo në çdo aktivitet që kanë patur, qoftë me shokët, shoqet apo dhe me klasën, padyshim nuk I kam dalur kurrë. Ndërsa për sa I përket rrjetet sociale sot kanë një zhvillim tjetër, në kohën time nuk ishin. Kurse sot patjetër që kanë rëndësinë e vet, por në fakt këto janë mjete, por nuk duhet të jenë qëllime në vetvete. Duhet të jenë mjete që nëse përdoren mirë mund të ecësh përpara, nëse përdoren mirë mund të marrësh informacionin, mund të japësh informacionin, mund të shërbejnë në lidhje me profesionin, me arsimin, apo për shumë qëllime tjera. Aman, nëse përdoren me qëllim negativ, patjetër që nuk janë të domosdoshme, madje nuk janë të domosdoshme, por nuk janë fare të nevojshme dhe sjellin pasojë negative. Kemi patur raste pafund. Por në përgjithësi, fëmijët e mi unë nuk I kam ndalur që të kenë rrjete sociale, kuptohet kur kanë arritur moshën e tyre madhore për t'i patur, sepse jo çdo gjë është e mirë shpejt dhe jo çdo gjë duhet lejohet 100%. Patjetër me kufizime dhe me disa rregulla caktuar. Ti zonja Lindita, cilën nga këto rrjete sociale përdor? Thënë drejtë përdor gjitha rrjetet sociale, e përdor edhe Instagramin, edhe Facebookun, edhe TikTokun, sepse vetë duke qenë deputete, duke qenë angazhuar,
unë pasqyroj në të rrjetet sociale të gjithë aktivitetin tim politik, kontaktet me njerëzit, takimet me njerëzit, mesazhet politike, denuncimet që bëjmë, deklaratat publike, çdo diskutim apo debat në komisione parlamentare, debatet, diskutimet, replikat në seancat parlamentare, pra i gjithë aktiviteti politik që është shumë i gjerë në fakt, që ka të bëjë takimet me strukturat në bazë, me anëtarët e Partisë Demokratike ku deputetes cilës jam, apo takimet me qytetarët, por nga ana tjetër dhe aktiviteti për te lezhës, por që ka të bëjë me komisionet, parlamentin, delegacionet të ndryshme parlamentare e të tjerë, të gjitha këto pasqyrohen në rrjetet sociale, sepse kështu pasqyron aktivitetin tënd, i bën publikut me dije gjithë aktivitetin tënd politik, por jo vetëm, edhe atë familjar në shpesh në shumicën e rasteve, sepse padyshim edhe urimet për ditëlindje apo për festa pasqyrohen në rrjetet sociale. Që unë i përdor gjitha sepse është një komunikim që je më afër publikut, ku pasqyron të gjithë situatën tënde dhe në fund të ditës je më transparente duke paraqitur aktivitetin tënd politik, familjar dhe njerëzit të ndjekin më me dëshirë, pastaj duke i parë të gjitha rrjetet sociale dhe angazhimin tënd, të gjithë veprimtarinë tënde. A ke pasur ndonjë rast ku fëmijët e tu të kanë korrigjuar për diçka që ke thënë në publik? Jo, nuk jam tipa kritik, nuk më kam. Asnjëherë. Ju keni qenë për 8 vite përfaqësuese e qytetit tonë në parlament. Cili është momenti më i bukur që ke përjetuar gjatë kësaj kohe? Shiko, nuk mund ta ndaj, ka momente pafund të bukura, kryesisht kontaktet me qytetarët janë momentet më të bukura sepse janë ata që t'japin besimin, janë ata që t'japin shpresën, janë ata të cilët të frymëzojnë për t'ecur përpara. Padyshim që komunikimi me ta ka ngritjet dhe uljet e saj, por të komunikosh me njerëzit është gjëja më e bukur, edhe pse shpeshherë mbushesh nga problematika që ata kanë, nga shqetësimet që kanë, sepse i vetë jeta familjare, shoqërore, situata në cilën ka kaluar, domethënë shqiptarët, sidomos në këto vitet e tranzicionit të shumë komplekse, por kur shikon frymën pozitive, pozitivitetin, energjitë që t'japin, dëshirën që kanë për të ecur përpara dhe padyshim atë shpresën që nuk mungon asnjëherë në sytë e tyre të bën që të marrësh krah, të marrësh zemër dhe të marrësh më me përgjegjësi detyrën që ke. Kështu që unë kam patur gjithmonë kënaqësinë dhe madje kam qenë dhe jam e privilegjuar që të kem komunikim të vazhdueshëm me qytetarët, sepse është ajo pika më e rëndësishme dhe lidhja ime më e fortë që kam si deputete, si përfaqësuese e qytetarëve, pikërisht komunikimi me ta. Dhe ky komunikim mua nuk më ka munguar asnjëherë gjatë gjithë këtyre 8 viteve, sepse unë kam zgjedhur të jetoj në Lezhë. Kam zgjedhur që të jap kontributin tim në qytetin tim ku u linda dhe ku u rrita. Dhe është qyteti që e dua shumë sepse është qyteti im i zemrës, ku kam lindur vetë, ku kanë porritën dhe fëmijët e mi, ku janë edukuar dhe fëmijët e mi, janë arsimuar gjithashtu dhe ata. Dhe kështu që kontakti me njerëzit është momenti më i rëndësishëm dhe pika uralillse më e rëndësishme që duhet ketë një deputet përfaqësues i qytetarëve me banorët, me elektoratin, me ata që përfaqësojnë politikës. A ke pasur ndonjë rast kur ke dashur të dorëzohesh? Jo, unë nuk jam tip që dorëzohem, unë nga natyra jam tip shumë luftarake, unë i pëlqej sfidat dhe betejat, nuk jam fshirur asnjëherë betejave, jam gjithmonë në ballë betejave, sepse unë kam një karakter të fortë në përgjithësi dhe po këtë gjë ju kam injektuar, po themi dhe fëmijëve të mi. Në jetë nuk duhet të dorëzohesh përballë asnjë sfide, përballë asnjë problematike, duhet luftosh fort, duhet të jesh më kurajë, duhet të kesh guxim, duhet të përballesh me çdo gjë që ke përpara, sepse jeta të sprovon me çdo gjë, sidomos në këtë periudhë që po kalojmë ku vështirësitë e jetës janë të shumta. Kështu që unë nuk e kam patur, as nuk e kam ndonjëherë në mend që të dorëzohem, sepse me të njëjtën fortë unë luftoj që dhe qytetarët të mos dorëzohen, të shkojnë deri në fund, sepse betejat duhet fitohen dhe ne do t'i fitojmë betejat tona. Duke ju uruar sukses në fushatën tuaj, doja t'ju pyesja, nëse do mund të ndryshonet vetëm diçka në Lezhë, çfarë do të ishte ajo? Shiko, Lezhë ka shumë për të ndryshuar, në fakt. Pa ajo çfarë unë do të ndalesha do ishte ekonomia. Përmirësoja ekonominë e familjeve lezhjane, ekonominë e familjeve shqiptare në përgjithësi, sepse nga ekonomia rrjedhë gjithë zinxhiri. Një familje me një ekonomi dhe me mirëqenie të caktuara është një familje më e lumtur, është një familje ku ka kërkon paktën të marrë një sistem arsimor cilësor,
është një familje e cila ka nevojë për sistem shëndetësor dinjitoz. Është një familje ku në fund të ditës arrin të përmbush të gjitha detyrimet që ka ndaj saj, qoftë në ushqim, në veshmbathje, apo edhe për nevojat e tjera jetike. Pra, gjithmonë dhe mendoj që fokusi kryesor duhet të jetë ekonomia. Nëse përmirëson ekonominë e familjes, ke përmirësuar ekonominë e qytetit dhe si rezultat edhe të gjithë vendit. Kështu që nga ekonomia buron çdo gjë, nga ekonomia buron e mira dhe e keqja. Një familje e lumtur është gjithmonë një familje që ka një standard të caktuar ekonomik. Kështu që unë do luftoja fort në përmirësimin e cilësisë së jetës, mirëqenies së familjeve lezhjane dhe kryesisht ekonominë e familjeve tona. A dëgjon ndonjëherë fjalën e fëmijëve të tu, pra a konsultosh me ta kur bën plane për qytetin? Shiko, unë gjithmonë bashkëbisedoj me fëmijët dhe padyshim që nga ata buron e vërteta, janë ata që me qetësinë e tyre të japin një panoramë të qartë mbasi të atyre gjërave që shumë mbasi syri nuk i kap, po perceptimi i tyre është më i ndjeshëm. Dhe po, shpesh herë më jap informacione të ndryshme në lidhje me problematikat, qoftë tek loja, tek kopshti, tek oborri ku po luajnë, në lidhje me çdo problematikë që ka apo hasin ata. Që shpesh herë i dëgjoj sepse është shumë e rëndësishme të dëgjoj zërin e fëmijëve, zërin e trive dhe trejave. Në është kjo që i ka munguar fakt të politikës shqiptare sot. Ne duhet dëgjojmë shumë dhe të veprojmë shumë mbi bazën e asaj çfarë dëgjojmë, sepse ndryshe nuk përmirësojmë dot asgjë nga jeta apo nga realiteti, nëse ne nuk i dëgjojmë njerëzit, nuk i dëgjojmë fëmijët, nuk i dëgjojmë të rinjtë dhe të reja. Tani do të kalojmë në disa pyetje pak më ndryshe. Nëse do ishe një personazh i një prallle, cili do të ishte? Unë nuk është se kam një personazh caktuar, po me thonë të drejtën, edhe në moshën time, fëmijët edhe unë bashkë me ta kemi ndjekur Liza në botën e çuditërave. Liza në botën e çuditërave është një personazh shumë i bukur, një personazh imagjinar në fakt, e një vajzë të vogël e cila ishte gjithmonë kurioze për botën, gjithmonë ishte hulumtonte me atë që për botën që rrethonte. Dhe vraponte pas çdo gjëje dhe madje në një moment të futet në botën imagjinare nga njëra pas hyrën tjetrën dhe takon personazhe të ndryshme. Dhe kjo është vetë natyra e fëmijës që u nishën atë kohë dhe ku te ky personazh unë kam gjetur edhe vetveten deri diku, sepse unë kam qenë një fëmijë gjithmonë që doja të shikoja përtej asaj që shikoja, doja të kuptoja çdo gjë nga bota reale. Edhe momentet që futesha në imagjinat, në fakt, sepse fëmijët e kanë gjithmonë atë pjesën e imagjinatës më të zhvilluar se sa të rriturit, dhe padyshim po te Liza në botën e çuditërave mund ta gjeja veten. Aq më tepër në këtë situatë ku jetojmë, që jetojmë vërtet në botën e çuditërave. Cili është një ushqim që preferon ta gatuash në shtëpi dhe a ju pëlqen fëmijëve dhe bashkëshortit tënd ky ushqim? Po, unë gatuaj në shtëpi. Në përgjithësi më pëlqejnë edhe gatimet tradicionale shqiptare, por edhe gatimet italiane, për sa kohë që ne kemi jetuar për shumë vite në Itali, unë kam jetuar më shumë se 10 vite në emigracion, dhe kemi marrë shumë edhe nga kuzhina tradicionale italiane. Fëmijëve unë zakonisht i gatuaj lazanjet në furrë, lazanjet al forno, aty ju pëlqejnë shumë. Është një nga gatimet e mia që di bëj më mirë. Edhe tiramisuja ju pëlqen, po ashtu edhe atë e bëj me shumë dëshirë, madje në çdo funjavë pothuajse e gatuaj sepse ju pëlqen. Tashmë jam mësuar me këto dy ushqime përveç tjerave, kuptohet, por këto dyja i kanë më tradicionale që i gatuaj gjithmonë në festa, në raste fundjavë. A ke ndonjë këngë që dëgjon kur je e mërzitur? Jo, nuk kam një, kam disa. Me thënë drejtën, ne jemi rritur gjithmonë me atë muzikën e lehtë shqiptare në sfond që të qetësonte dhe dikur kanë qenë këngët e Nërtila Kokës, e Randel Bohovës, Parashivi Simakut. Më pas, duke qenë se nga një herë më nxirrnin edhe antenën edhe nga kanali italian dhe pse në atë kohë nuk lejohej, më pëlqente shumë Laura Pausini, Gigi D'Alessio. Pra, ka patur një ndërthurje mes këngëve të lehta muzikës shqiptare, që është muzikë e jashtëzakonshme, atë mos harroj dhe Djemtë e Detit, që në atë periudhë kanë qenë të jashtëzakonshëm dhe kanë qenë pikërisht djemt çunat e Lezhës, domethënë me të ndjerin Gende Malia që i dha një jahon, një grup i ri i jashtëzakonshëm, shumë të suksesshëm, që fituan dhe çmime të para madje, dhe na bën krenar gjithëve, bën krenar dhe Lezhën me këngët e tyre. Që unë jam rritur mes tyre dy fryma, pra muzikës e lehtë shqiptare, por edhe këngëve italiane. Që unë kur jam në qetësi dua të dyja këto
muzikë, të alternuara bashkë. Nëse për një ditë do të mund të kishe një superfuqi, çfarë do të bëje? Do të përmirësoja jetesën e qytetarëve të Lezhës, do të përmirësoja ekonominë e qytetarëve të Lezhës, do përmirësoja mirëqenien e familjeve tona, ku padyshim radhë parë të zhduknim varfërinë ekstreme që mbizotron në shumë familje, të kthenim lumturinë, se padyshim varfëria është edhe një pikë e fortë kthese mes lumturisë dhe trishtimit, që familjet tona, familjet lezhjane, familjet shqiptare në përgjithësi kanë nevojë për një stimul, kanë nevojë për një vlerësim të familjes, vlerësim të shoqërisë, në mënyrë që të kemi një zhvillim ekonomik më të madh, që shoqëria jonë të jetë më e lumtur, të jetë shoqëri që të shpresojë, të jetojë në vendin kur lindur rritur, vendin që ka zgjedhur të jetojë i lumtur, të jetojë me fëmijët, të ndalojmë shpopullimin, sepse është një këmban alarmi, largimi i trive dhe trejave, largimi i forcës punëtore, largimi i trurit, sepse sot në lagjet tona, në pallatet tona, në qytetin tonë, sot mungojnë trive dhe treja, sot mungojnë zërat e fëmijëve në oborre, sot mungojnë gjithmonë më pak fëmijë nëpër qerdë, gjithmonë më pak nxënës nëpër shkolla, gjithmonë më pak student nëpër auditore. Dhe kjo është këmban alarmi që duhet na shqetësoj, jo vetëm mua si nën, por çdo nën, çdo prind, aq më tepër politikbërjen, që të ndërhyjmë aq fort sa kemi që të përmirësojmë këtë situatë, sepse duhet një pikë e fortë kthese. Dhe unë mendoj fort pa dashur të bëj politikë, sepse është edhe vetë emisioni që nuk na e lejon shumë këto korniza, që unë besoj fort të ndryshimi këtë herë, sepse e meriton Lezhë, e meritojnë tritë dhe trejat, e meritojnë familjet tona, një ndryshim i fortë për të kthyer besimin dhe shpresën, dhe mbi gjitha për të kthyer një jetë normale të një shoqërie të shëndetshme. A do të pëlqente një ditë të vjen në shkollën time dhe të bësh mësuese për një orë? Me kënaqësi, pse jo? Do të ishte me shumë dëshirë, madje do riktheja edhe një herë fëmijërinë time kur luanim mësuesesh me shoqet, por pse jo, sepse në fund ditës unë kam bërë mësuesen e 3 fëmijëve të mi, i kam ndjekur në detyrat të 3, tani më pak me 3-ën sepse për shkak të angazhimeve më me pak, por gjithsesi po, me shumë kënaqësi do vija. A je ndonjëherë fëmijë brenda vetes? Shpeshherë, jo vetëm një herë, sepse secili nga ne vjen ato momentet e delikate të vetat, aq më tepër që nën e 3 fëmijëve, dhe shpeshherë po bëhen fëmijë brenda vetes, por fëmijë rritur, fëmijë me përgjegjësi, fëmijë që tashmë i ka kaluar të gjitha fazat, por që shikon tek fëmijët e saj atë rritjen graduale që i ka bërë dje, vetë deri dje. Kështu që patjetër shpeshherë jam fëmijë. Zonja Lidita, pse jeni bërë deputeta? Të them të drejtën, kjo është një zgjedhje imja, zgjedhje personale që e kam bërë që në 2017. Pas 10 viteve që jetova në migracion, unë pash vështirësitë me cilën përballeshin shqiptarët në migracion, por nga ana tjetër kur u ktheva në vitin 2009 në Shqipëri, dhe parë se sa e vështirë ishte reintegrimi i emigrantëve që kishin u kthyer nga Italia, edhe pse në vitin 2009 ishte qeverisja profesor doktor Sali Berishës dhe kishte mundësi ekonomike më shumë, emigrantët po ktheheshin, kishte më lehtësi për të krijuar bizneset dhe për të ripunësuar, dhe si rezultat i gjithë kësaj situate, jashtë vendit dhe brenda vendit, unë vendosa që të angazhohem në politikë, të bësha pjesë e politikbërjes, duke dhënë kontributin tim për qytetin tim, duke përfaqësuar të gjithë ata njerëz që nuk kishin zë, të gjithë ata njerëz që nuk dëgjoheshin, të gjitha vajzat dhe gratë, të cilat dhe deri diku e ndjeva si përgjegjësi të bësha zëri i tyre, të diskutoja çdo problematikë të tyre. Dhe mendoj që këto 8 vite unë ja kam dalë, sepse nuk ka patur problematikë të Lezhës, të familjeve lezhjane që unë nuk e kam ngritur me forcë në parlament, dhe që kam kërkuar zgjidhjen e tyre në fakt. Sepse padyshim që Lezhë ka patur probleme pafund, u prek nga tërmeti, është prekur nga përmbytjet, është prekur nga pandemia, ka probleme të mëdha sistemi arsimor, ka probleme të mëdha sistemi shëndetësor, ka problematika në lidhje me investimet publike, në investimet në rrugë. Diskutojmë akoma në 2025 për rrugë, ujë dhe drita, pra janë një kompleks probleme që duke e parë këtë situatë, unë thash po, unë duhet jem zëri atyre qytetarëve, t'i përfaqësoj ata në parlament, t'i jap më të mirën time, dhe unë shpresoj t'ja kem dalë.
Për ta mbyllur, çfarë do të thuaj vajza dhe djemve, pra fëmijëve që duan të ndryshojnë botën? Mos heqin dorë asnjëherë. Të ndryshosh botën për mirë është e vështirë. Është e vështirë, por mendoj që secili me vullnet, me dëshirë dhe me pasionin vet mund të ndryshojë gjithçka rreth vetes tyre. Mund të mos ndryshosh botën, por mund të japësh më të mirën tënde, të ndryshosh zonën ku jeton, terrenin ku jeton, shoqërinë me të cilët jeton, familjen ku jeton, sepse të japësh pozitivitet, të japësh energji është gjithmonë më e mira. Dhe 33-jat janë të mrekullueshëm, të studiojnë fort, të mirë arsimohen, të bëhen dikush i njëjtë, të kenë mundësi të tregojnë brezave për sakrificat e tyre, në mënyrë që po ta përmirësojnë botën. Unë besoj fort që 33-jat e mrekullueshme mund të japin kontributin e tyre për të përmirësuar këtë situatë dhe botën në përgjithësi. Faleminderit shumë zonja Lindita që ishe me ne sot. Ishte kënaqësi që në këtë podcast folëm me vërtet si fëmijë. Mësova shumë sot, jo vetëm për punën që bën si deputete, por edhe për emocionet si një mama, si një nënë dhe sfidat e një gruaje që nuk dorëzohet kurrë. Faleminderit. Faleminderit ju asaj për ftesën, ishte shumë kënaqësi dhe shumë suksese. Ky ishte episodi i kësaj radhe. Ju ftojmë të na ndiqni çdo të shtunë dhe çdo të mërkurë në orën 18 në Akrolis TV. Mirupafshim.